Falënderit shumë dhe zona e zotrimit ta fitën dëruar, kemi arritur në një moment krejt të tjetër. Dhe unë pa unë bërkon në duar trukitit e juaja, i ftoj të kulukat! Kur të përzuri të qia, o që mal, brapa të më lëshim të ria, o që mal, kur të përzuri të qia, o që mal, brapa të më lëshim të ria, o që mal. Faleminderit shumë, faleminderit. Urime të të moshti, juve që kina për mash? Kush? Am falë, nisë të tjetë në turi. Më falë sa ju falë. Se fa të të morse. Që e pash mirin, më të kështë të të moshti. Urime në të tjetë në turi juve. Urime në të tjetë në turi dhe juve që të përpora. Faleminderit shumë. Vishola pres mi edhe desh shumat mira. Vishola më rezët që pët lut në pi sëpër të tje nalt. Vishola shtjeti shqiptosh kën qash nalt. Mi Amerikën. Nëjse që to mi Amerikën e që apo në rafë se shansë nuk o. A beden, se për flasht në dy lofe me shta bura. O e shmelbi, a je mirë, qaj ki punt? Urime në 28 nëntori, falim diri shumë, qysh? Mirë, mirë e dhona, mirë jem pak pa. Pa unë jam e vëgër, a beden s'kam shumë hargjime. A familja, familja kesh vëla. Kesh familja, për këtë jena kredit e shmalbi. Tonë, qiptorin, kështorin, që më kështë në kredit. Për kalzej drejt, këtë jena kredit, që nuk o ma qinë e lomës që në lomë. Për kalzej, kur të vjenë mujë, të kur ka 25, të me pia me kredit, ullë mi vajtujmë. E vajtujmë që shemë mërë matë kredit. Qa me po, i kja klasa politika? Për na s'kena klasë politike, na kena vesh kërës politik. Me ka klasa ta që shkonë shkonë kërë, e kërës politik pa. Mire da ta ola, mire ata ja kanë kojtë naunen me kere, me lekole, e shpinë 5 katë për drumë atje naltë. Pa drumën atje naltë. E mirë ta është qashto, pefestojnë edhe këtë ditë, nuk pefestojnë atë që shke pasë qefti adin, ma që mi dhonë e rëndësitet masit, vitit të ri e që to, këto afestojnë a mënohë me qashto. Më është marrë edhe ty kërë që përmdo kërë të pëtësirë dikush telefon. Pa, falë, falë. Qire telefonin, natën mirë të përflasht pak edhe me Marigonin. Falim dhe rëtë shumë. Oj, gënë, që fshie, e je mirë, që e ke punë. Bravët këftë për sytë e tu, bravët këftë. Se valoj, po vjenë me kojtë, po vjenë. Ta shutollë kinezin e shpeshtin që ka dush për 5 minuta ta që ta nejnë. A të ti e je ripë. Nuk o konë ka lajë Shqiponis të nërë me gjishtë a më jatë qenisë, se ingu shtejke ka i herë. Mirë gënë e nga që ashtë, qikat? Për vje marë me të kalëzu e gënë. Valaj, për vje marë me të kalëzu për femna të sotit. Femna të sotit nuk për flasë përgjësi, përgjësi femna të sotit është shumë interesu me qishë përdo këtë mrapa. Pa. Gënë e për të kalëzit i shka drejtë. A mo letjet mes njeve dyve se s'kam qenë me bo lafe, për t'kanë zi drejtë. Që i zi hup, kësh nuk din me maru me grep, sot me grep e në zojna përshqe, për t'kanë zi drejtë. Kësh nuk din as me grep, as që e zas kësh, sot femna sotit është ako pore, bus mili, snap. Më falë një me ashtë që ti nuk e di qa shnafi. U dollë gjënë e një sen. Gjënë, gjë. U dollë gjënë e një sen, i thëj një fashnopi me telefon, për t'i zdi nështë qa telefoni që mi kalëzue. Êshtë një sen katerurë, katerurë një sen, krejt bëta qatë të fëllë, qatë të kishë, veç që s'na e bëk me hangërë. Pepe, kejt kërën qatë e hargjojna, me ledzu, ja, me ledzu kërkësh, vëla. Ja, vëla, ja, gjëna, veç talë, ba që i pëtilo vire, se për me ledzu, ja. Ja, vëla, si a fut kërkësh heq, qa me bo, e qikat kërgjë, vëla, qikat, martesha ta. Martesat që pa mësit pa kërgjë gëne, martesat përshkuen që ashtu dë për ikën. Dë gëne s'për ikën, për dë për ikën për bobes vetë përshkuen të buri, e dë për ikën për buri për vitë të bobaj vetë. Dë të më tonë zakën nëshko ikën. Kështë të tu? A këto? Pa këto, një shakijami ma ka dhonë, pa një shakijami ma ka dhonë, ma ka bje që edhe numin leotrem. Pa, bënën e në, fashian, pa, veç që ashtu në amin të gëne, ta që të gëne të kolla, bëtë e keko, pa, isha ki jam i shëmi mirë.
Gjone më smarë kjo se nashta me fmije ka kënë zonë. Pepe, hajtë tonë, ka le fmirë, vështë ashtë ta orejnë, nështë të tjetë në torinë. Ashtë lasë edhe pak me isën që ta. O, isë! O, isë! O, mera bo isë, që shia e mirë. Ka e ki punë. Vala isë bre qa me të thonë. Tash, ja keloni kom kjeqe, për të kallë dhe, ti s'ki faj. Ti s'ki faj si e vanu me koli, plus e ke posë kolin defekt. S'ke posë faj, rruga e fresh, me në zike shku e dhe atje. Tash pësojnë, kur u vanu isa politinim, se s'vanu e mina. Palene mëri isën se isa si ka posë kushtet. Vala i nga buën me ke, ja, shëndetësi, në shëndetësi kësh e në spital, pak i smu des. Kësh kanë me po, dikën smuhet. Katastrofë, ja, doktor ti kena të mirë, ja, doktor më së mprek. Doktor më atë mirë se unë kësovë në kokën kënë në botjeqë, për s'kanë me s'ka! Për në kanë duar za isë, venë skalperi mjeko e merë thike në bukës pishpije. Se s'ko skalper, nuk ko asë duar za s'kur që heqë, qarëshafë kështë që aset pasiente dhëtë me morë qarëshafin e vetë. Për pasha shpirtin e nonsë, për më karo që tash, e dio në vetë, që tash gra posë një rast familës mi gjën temë. Për kam bo prasjen, valojnë kom e kam bo prasjen se s'kishin kështrajnë. Për në kom qashtu e bënë në prasjen, për qa me bo mirë, mirë ta politikonat mirë, kretjen të roshë. Kretjen të roshë me batë, me këta, me kretë, për dhja bët të kësa, për poja për ndryshej ke i. Për të alëzaj, për ty brave të këpë, për lideri shëmë që... Leotre? Për më vishë pak që jem të full me burra shtë. Me kënë për full? Me ishen, i kanë ishen. I kanë ishen të vremi. Isa për panë se kënë unë e më shtetrante, për vje kesh për atije, mund s'jel kesh me momin. Për për shkë, ka lefshtin, e falimderi shumë, urime në shtetjen në tori, jetëf shamollit, atje se këtë djetë. Me kënë falë që lotre? Na, fulla me Ismail Ben, Marikonin edhe Isa Poletinin. Dhe për ju këqyru më na krejt për snolti. Po? Ta që kjo Isa dha për ju këshyri për snolti, dha, kretë shajzën e kripo pusht. Ta u nga my tjera nështë. Hajde maknaj, hajde maknaj. Hajde maknaj. Më shumë erti me ta, hejtë. Më shumë erti me ta, ma. Hajde ti me nonën tone. Me nonën tone, ku me shkue? Se ti këti kifo e tom të tre që krytë. Hajde. Se kure këti që nuk jenë zvidër, shkam pëshe, shtrika njere. Hajde, hajde. Hajde. Nuk përve! Hajde kome ti marru pleskavitat. Ha? Pleskavitat? A kishe gjak? Kom. Ha? Fota mërë politika së kështë gjak e pleskavitat! Fota një fash! Dhe jemi rikëfyër atmosferë feste, atmosferë e bukur. Asa i një vesh bukur. Ku që zi? Oh hej, ha? E, ne kemi pason të fatin e mirë që ti kemi musafir shoqatën Qamëria dhe unë do të shkoj të këj publikim rekullushëm për me marë, në realitet kësë ka nevoj me marë me dore, me bajte, me quë, se këti ka bo vetë, një komandant të ndëruar të luftës e të ushtri shtirimtare, eja me muat lutëm nga dalë, për të jepë mikrofonin komandantë dhe po shkojmë të kërikim.